një të ri, me 22 komësi të ndryshme do t'jem brezi pari studentve të Kolegjit Europian të Tiranës, që do t'mbaj emrin e politikanit të shuar francez, ish presidentit Komisionit Europian, Jacques Delors. Kolegji Europian të Tiranës, si që presidentja e Komisionit Europian e pranon dhe e pohon edhe vetë kryeministri, ishte një ide këti të fundit, që dhe ai vet është i befasuar që u bë kaq shpejt realitet. Unë nuk besoj në rastësi. Për mua, nuk është rastësi që kolegji e çel kampusin pikërisht në momentin kur Shqipëria çeli bisedimet për antarësimin për grup kapitullin e parë. Është një tjetër shenjë shumë e fortë për mua që tashmë yjet e Shqipërisë janë në vit të drejtë dhe që rruaja jonë drejt antarësimit është bërë tani më e pandalshme. Von der Leyen i siguron studentët se Tirana është një vend i mirë jo vetëm për të studiuar, por dhe për të shijuar jetën. Qytet që si që quan ajo është pararoja e integrimit europian. Ky qytet është pararoja e integrimit europian, dhe ju të dashur student jeni udhëhesit e Europës së sotme dhe të nesërme. Tirana është i gjallë, gjallëron me jetë dhe nuk është çudi që tërheq mendje kaq të ndritur sa tuajat. Është një qytet i ri me shumë larmi. Tirana bëhet vend i tretë që hap dyert për Kolegjin Europian pas atit të Brushit dhe atit të Polonisë.